do të kalojmë në mbledhjen e kryeministrit me kryebashkiakët, po bisedohet pikërisht për sezonin turistik. Ndjekim. Është e para, legalizimi i banesave. Besoj që jemi të qartë në këtë, sepse është dhe një kërkesë e drejtë e juaja, por nga ana tjetër kjo kërkon një fokus veçantë nga ju personalisht si titullarët e zgjedhur të bashkive. Ka një sër bashkish që kanë numrat vegjël kërkesash. Dhe nuk ka asnjë arsye në botë që njerëzit në këto bashkitë presin akoma për banesat. Ndërkohë që përsa i përket ndërtesave që janë bërë paleje dhe që kërkojnë legalizim për biznes, ato mund të presin. Po të parët janë banorët dhe shtëpitë tyre. Procesi që ne bëm dhe po vazhdojmë në Himar, në Theth, dhe që po shtyhet përpara dhe në disa pika tjera që kanë pasur problematik pak ndryshe, tregon që nëse koordinohemi dhe nëse ka fokus, ky proces ecën në shpejtësi. Duhet përfitoj nga rasti, duke qënë se këtu janë të pranishëm jo vetëm një pjesë e bashkive kryesore përsa i përket turizmit vjes bregjetare, por edhe të tjerët ku si shtregon harta e si vjetme e turizmit tendenca e flukseve turistike për të shkuar për tej detit edhe për të eksploruar deri dhe zona dhe pika që deri dje as nuk mund imagjinoheshin që kishin turist, është shumë e rëndësishme që sot të jeni të gjithë vetëdijshëm që ka një sulm të organizuar për të dëmtuar turizmin shqiptar. Kam folur me kryetarët e bashkive bregjetare, të gjithë janë të habitur edhe skandalizuar nga shumë video, lajme, komente të rreme, të manipuluara, të bëra me qëllim, që duan thonë që këtu s'ka ardhur njeri. Natyrisht që faktët janë në teren dhe nuk është ky preokupimi kryesor që të merrim me ata që janë pjesë e këtij sulmi të organizuar që vjen nga disa anë. Fakti është që sistemet tona të sigurisë kanë ndezur dritën e kuqe për këtë, të sigurisë kibernetike, shumë profile falco që përdoren për këtë sulm. Po kjo është njëra anë e medaljes që vlen për diçka tjetër, vlen për të në radhë parë kuptuar që ajo që vjet ishte një çelje e lules turizmit shqiptar në sytë e botës, erdi dhe me sfida të reja. Sfida që janë gjithmonë më komplekse, që kanë të bëjnë me të gjithë elementët. Dhe si vjet, faktikisht, para pak ditësh, Komisioni Europian i Udhëtimeve nxori një klasifikim, dhe Shqipëria është në vendin e parë me 86% rritje të fluksit të turizme. Pastaj, vinë me radhë këtu në rajon, Serbia me 28%, Malizi me 31%,
Greqia me 22, Turqia me 20, ndërkohë që shumë nga vendet perëndimore janë me rënje për gjitha arsyet që s'ka nevojë të komentojmë. Nga ana tjetër, ka dhe pjesë e këtij sulmi është dhe një përpjekje shumë e ulët për të thënë që shqiptarët e Kosovës e kanë braktisur Shqipërinë. Ndërkohë që fakti është se nga janari deri në qershor janë 1.7 milion hyrje të qytetarëve të Kosovës ose 25% më shumë se vjet. Ndërkohë që po të shohim të tjerët, ne vjet u surprizuam pozitivisht nga prurja e italianëve. Italianët deri në qershor kanë qenë 486.000 ose 57%. Ka një rritje shumë të fortë të turistëve turq, 61% nga vjet, pastaj turistët polak 74%, që kanë qenë nga të parë që kanë ardhur në Shqipëri, por kanë shkuar mbi 100.000 deri në qershor. Dhe ndërkohë aeroporti i Tiranës është në pamundësi për të dhënë leje për ulje të avionëve charter, për shkak se nuk ka vend në 24 orë. Dhe për të ulur një charter në aeroportin e Tiranës, duhet lajmërosh 3 ditë përpara. Dhe duhet prenotosh 3 ditë përpara. Gjë që natyrisht do të adresohet, sepse në aeroportin e Tiranës ka filluar një punë intensive për zgjerimin e pistës, për zgjerimin e vendit parkimit, do të hapet aeroporti i Vlorës, por gjitha këto është e nevojshme të merren në konsiderat për diçka tjetër. Qeveria dhe bashkitë nuk vendosin çmimet. Kjo është shumë e qartë. Ky është sistemi që kemi zgjedhur dhe nuk vendosin dot çmimet as të hoteleve, as të restoranteve dhe as nuk i kontrollojnë dot apo nuk i imponojnë dot. Por ama në Vlorë, Ermal. Në Vlorë. Në Sarandë, Olë, ku janë dhe dy pikat e një rritje absurde të çmimeve, është shumë e rëndësishme të flitet me operatorët e hoteleve. Është shumë e rëndësishme të flitet dhe të ju thuhet që kjo është jo vetëm e pa drejt, se në base në kushtet e kapitalizmit fjalën e pa drejt, ata që duan të fitojnë nuk e perceptojnë. Por kjo është strategjikisht vetvrasje për ata vetë. Është strategjikisht vetvrasje. Duhet komunikohet dhe duhet flitet. Që rritja e pa logjikshme e çmimeve vjen me një kosto shumë të lartë vitin tjetër. Se po të ishte kaq kollaj, do ishte bërë tër bota këtë sport. E kanë bërë në pjesë caktuara dhe pastaj kanë marrë mbrapsh mësime të hidhura, por e kanë marrë vonë. Kështu përpara sa të jetë vonë, është shumë e rëndësishme të komunikohet në mënyrë të vazhdueshme që çmimet të jenë të arsyeshme. Askush nuk mund t'ja u imponoj, por ama është dhe çështje dije. E ideja që me që na than vjet që Shqipëria është shumë e lirë, ne po ja hedhim në erë të gjitha tavanet e arsyes e çmimeve, është një ide komplet e çmendur. Ndërkohë, shikoni Durrësin, shikoni Shëngjinin, shikoni Velibojën, stabël. Dhe natyrisht vlonjatët janë molla e këtij sherri. Dihet apo? Sepse tani që Vlora është bërë kaq e kërkuar dhe është bërë kaq e
konkuruse nga mirëpamja e saj që përfaqëson gropa në gjoksin e evlonjatëve, është hapur dhe është bërë një grop ku do bien vetë këta që i ngrënë ato çmime në atë farfe. Do bien vetë në gropën e gjoksit të tyre.